Si vepër jashtëzakonisht e rëndësishme edhe në Ramazan edhe tash edhe çdo herë besimtarit i cili i paraprin edhe ibadeteve është pendimi i istikfarit. Pra besimtari çdo herë me fillu një sezon të mirë të veprave të tij, me fillu pikërisht me pendim. Nga se kështu Allah subhanahu wa taala dëshon madje gjitha këto adhurimet krejnë fund çojnë tek kanë për qëllim falën e Allah subhanahu wa taala. Madje mëkatet janë si pengesë që besimtari ndoshta edhe më privu prej këtyre të mirave. Që nuk kupton se kthimi fillon me pendim. Gjithsesi, këtu është hapi i parë çdo herë që besimtari nëse don marit Allah subhanahu wa taala është falja, kërkim falja, pendimi, istikfari. Pastaj po fillojnë me haxhin si krye vepra e këtyre ditëve, umreja, ata që janë atje alhamdulillah. Por ata që nuk janë me planifiku ose me fund në agjendën e tyre që spaku një herë në jetë me shku me vizitu atë vend, me kryu dhe detyrën obligimin, por edhe me mu përmbush në aspektin shpirtëror e imanor që ndoshta nuk mund të dikun tjetër besimtarit. Pra, si thuhet ta bëjnë jetin, ta planifikojnë. Gjithsesi, haxhin duke qenë në këtë. Duke qenë këtu të llogarit dhe të lutë Allah subhanahu wa taala që t'ja mundsoj sinqerisht me shku, ndoshta besimtari kur është i sinqert e ka për një me edhe s'ka mundësi me shku, shpresojmë që Allah subhanahu wa taala me shpërbly, me shpërblim të madh, që ka thonë për sallam për disa prej shokëve të tij, thot një herë në betejën e Tebukut, kur ishin afër Tebukut, pi thot ka burra thot në Medinë të cilët janë barabar me ju në shpërblim dhe s'keni qit hap për vetëm sa ata janë me juve. Tani Rasulullah, ç'është e mundur që ata në Medinë i kemi orë afër 800 kilometra, thot ata nuk patën mundësi. Andaj besimtari gjithsesi e bën jetë mirë, po pe vepra dashur nderuar bujar, pe veprave të mëdha që bën namazi çdo herë. Andaj shfrytëzoj rastin që të thras besimtarët që ta shfrytëzojnë edhe këtë sezon që të rregullojnë namazin e tyre, në veçanti namazin me xhamat, në veçanti falën e namazit, ashtu që ka kërku profeti alayhi salatu wasallam. As-salatu imaduddin. Namazi është shtylla e fesë. As më mirë që e fal besimtari namazin, as më të mirë e ka fenë e tij, dhe as më keq që i ka punë me namazin, as më keq që i ka punë me fenë e tij. Nuk ka lidhje më të mirë dhe më të shpejtë dhe më të fortë mes robët dhe krijuesit se sa namazi. Madje për kuptimeve në aspektin gjuhësor që ka fjala as-sala në arabisht, përveç që është lutje, është edhe lidhje. Pra lidhja më e mirë që e bën besimtari është pikërisht namazi. Andaj ora siç profeti alayhi salatu wasalam, edhe kur donte me falendëru Allahun me çka? Gjesti i parë kur e vjen të ndonjë lajm i mirë është pikërisht sejdja, bindën e sejdë. Por edhe kur e vjen të ndonjë lajm i keq, që diçka e mërziste prap gjente qetësinë në namaz. Pra sejdë në namaz. Andaj namazi është s'ka dyshim se është vepra më e madhe që e bën besimtari çdo herë, në veçanti gjatë tyre ditëve. Andaj le ta shfrytëzojmë besimtarët këtë sezon për falje në veçanti të namazit me xhamat.